Hej Sambera, mirë se erdhët edhe me një video tjetër, ditë e re në fake re. Sot jemi përsëri në qëtë faqe në Panda. Nuk për përmeni emrin e plot, po jena në qëtë faqe edhe që qa kena fitu për momentin. Kështu që i kena 920 pik. Me qëto 920 pik, une me start kom i hargju 120 pik, brut. 121 pik me start du mi hargju me start edhe ka me mdhon karambit. Prit, 600, aha. Oh, teknikisht në plus jam. A e djegëm? A e djegëm? Prit. Për pak, i shkon të më djeg, bruda. Katowice, pse jo Varshava daj po Katowice. Ma pak se 5000? Bravo. Ma pak se 6000, please. Buuu, për pak kem t'ju e huq, bravo. Me start e krytëm, bërda, me start e kena kry. Sen s'di djem, me start e kena kryna. Na me start djem e krytëm, brut, e krytëm për sot, s'kena shka me zgot, bërda. Unë e tash muj për një minut do me thënë muj me përfundu videon edhe me kry për sot djem. S'ka shka me zgot ma shumë, tash veç hapëm që si sene të lira, të shofëm me sene të lira, a muj me bë diçka. Djem, ju e dini kush o ma psikopat edhe me fat ma shumë të në qëtë faqe djem. Më do këtu në jam se di, as unë seriozisht nuk e di se. Nuk e di tjerë ta fitojnë biga, jo. Unë të më 21. Këtu? Pas sopa qështu. Hajde. 69. Tash që to 69 djem, kena mi lënë qështu me 3 djema. Qështu me 3 këtu, këtu, këtu. Mo! Po pse bën kështu ore? Po pse bën kështu ore vllai? Po pse bën kështu? Ka ikur truri apo çfarë ore? Më qa ti bësh, qa ti bësh, ashtu është jeta mi. Dhe e provojmë përsëri miq. Digjemi përsëri. Si ka mundësi kjo? Dy herë me radhë digjemi kështu. Ore, ka faqja ndonjë problem me mua, apo çfarë? Po lem një herë të klikoj tri herë, bruda. Kur nuk po muj me kliku tri herë në qëtë faqe? Në qatë loj. Kur, bruda, kur është me 10, kur nuk po muj me kliku tri herë? Kjo nuk është fair. Propaganda. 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 Shop. Kush kesh ke kështu? Që tu tash? Su! Su! E kom dit, e kom dit nalë që s'bën me prek. Dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm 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 dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm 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 dësh, dëgëm dësh, dëgëm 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 dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dëgsh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dëgë dëgë dëm dëgë dëm dësh, dëgëm dësh, dëgëm dësh. Gjib ma dësh, da dëm dësh, digëm dësh, digën dësh, dëgën dësh, dëgën dësh. Ademi ka shku insane. Ua, bruda që jam të bo. Tek. Kom mujt me shku edhe të nalt. Brut me saja kom nis bruda këshur sa nalt kom hyp. Si ka mundësi kjo? Si ka mundësi ore? Hala jam tu shku. Çfar, çfar bën kështu ore? Po qa është kjo kështu ore? Qa thua me? Teknikisht një klik është shumë ma nice. Super. Super. Super shuduper, super shuduper. Shumë bukur. Shumë bukur Mario. Shumë bukur. Ashtu, shumë bukur, shumë bukur. Tri copa i hapëm tri kokët TNT, ata shkurtëm drop edhe bajonet. Ah. Ketëm drop bajonet. Shikoni tani mirë. Shikoni se e bukur është. Një kafshë si kjo mund të konsumojë deri në 3 ton ushqim. What the hell? Bruda jam te kall brud. Jam te kall sajtin bruda, nuk o normal. Parameno të kisha i prap në profit. Ja bruda sajti, kur të kthena unë në sajt këta janë tu hi n'minus brud. Kur të kthena unë në sajt këta hin minus. Nejse, tash në ekran ja u qes edhe uh, vërtetimin e qëti transferit, kështu që tash keni me pa në ekran. Faleminderit shumë së mbera që keni pa qëtë video, mos me bo like, share, subscribe, follow me Instagram Ademi Knej, dua shumë se mera shifën në për video tjera edhe bye bye!